Kapiteni i peshkarezës Gjuzej Laurel Fejzo është dëshmitar i aksidentit detar të ndodhur me një velier turke. Fejzo tregon se ngjarja ka ndodhur në fillim të gushtit rreth 9.6 milje nga Sazani. Kam dhënë sinjal me dritë kuqe, tregonin mbijetuari, në momentin që veliera po na afrohej, por ata nuk reaguan. Sinjal shkëmbimi aty dhe i flas në radio që o, veliere, shmangu. Nuk po shmangu e fare, vetëm po e mbante drejt. E preva akoma më shumë unë i dhash gaz, se kush pjetë për materialet, e këto mënë. Bëj ato manovra, ato veprimin që duhet të bëjsh në regull të detit, në liqë, ka kod detar detit, i bëra gjitha këpi po më vinde drejt. Nuk isha qa të bëja, më. I flasun se peshkatarët që të dy i kishin në kishtë, ishin duke seleksionuar peshkun. I bëj këtyre shumën, po në avin një njeri kini mëndjen. Kapiteni peshkarezës që tashmë është gjitha e shkatruar, mendon se kjo qështje nuk u jetua si shduhet. Pasi si pas ti, kapiteneria e dursi si të tregua një anshme, dërsa gjukata e Vlorës e latë lirë velierën turke. Bëra padin, gjyqtarja e nxori padin time pa vlerë. Automatikisht, kur delimja pa vlerë, lirohet turku. Lirohet turku dhe turku ka ikur. Turku që të iki, duhet të japi dëmshpërblimin tim një, ose duhet të lëri garanci shtetit shqiptar, se kush do e zgjidhë hallin tim. Aurel Fejzo kërkon nga shteti shqiptar që të dëmshpërblehet, përderisa pas aksidentit detar, ishin autoritetet që e lanë të lirë velierën.